Islami në përmjet haditheve, libri i gjasht, shërbëtorët e pejkamberit pa që e qoftë në bitë. Pejkamberi pa që e qoftë në bitë, me sa mundi, përpiche që punët të vetë, ati kryen të vetë, madje kur je pej rastin dihmonte edhe në punët e tjera të shtëpisë. Por nuk mundi që gjithë gjithë ta kryen të vetë, nga që a i përgjigje edhe për punët e përdiqme edhe për detyrat fetare, politike e ushtarak prandaj mbështetja e sahabëve kishte rëndësi të veçantë. I dërguari i mëshirës, i cili nuk nënvlerësonte askënd dhe nuk bënte dallim me zotëriut të shërbëtorit, burrit dhe, dhe gruas, ashtu siç i pati vendosur vulën e vet për udhës ti, edhe sot paraqet shembullin ideal për ata që punojnë në sektorin e shërbimit, kryesisht në marrëdhëniet punëdhënës-punëtor. Aqë të drejtën e individit që shërben, e pati përfshirë në etikën e ushqimit duke thënë. Kur shërptori i siel ushqimin do njerit për jush, nëse nuk e ullë pranë vetës atë, të pakten, ti jap një dy kafshata ose një piesë ushqim, sepse aji e ka përgatitur dhe e ka shërbyr ushqimin. I dërguari i Allahut pa që e qofë në bitë, i interesoj nga afor për ndihmësit e të ti, i pyeste për të reja të tyre dhe për piqe i të aplotëson të nevojët, për piqe i të të halët dhe të ndihmonte. Një ditë kur njerin nga shërbëtorët, të cilin e pyeti për gjendjen e ti ju përgjigj, o i dërguari i Allahut, kam një nevojë. I dërguari i Allahut e pyeti, që nevoj kej? dhe shërbëtori i tha, kam nevoj që në ditën e gjukimit të ndërmjetësosh për mua. I dërguari i mëshirës, pa që e qofë në bitë, për balë kësaj kërkeset delikate për ndihë më tha, kushtë u dhuzohi për këtë? Shërbëtori me një fjalë ju përgjigjë, zotë i, atëhere pejkamberi dhe një tha, Nëse vërtet dëshiron këtë, më ndihmo duke bërë shumë se Zotri u jënë pe i kamberi pa që qofën bitë, interesuaj nga afor për vajzat të cilat ishin të detyruar të punonin si shërbyese ose si puntore krahu, si le i më shirëshëm me to dhe përpiche i tua të nevojat. Madje ndonjëri nga shërbëtorët e Medinës e merte për dore të dërguarit e Allahut pa që e qof mbi të, e shpinte atje ku dëshiron të aji, dhe pa droj i tregon të nevojnë e vetë. Edhe i dërguari i mëshirës vazhdimisht u atërhiqte vërejtjen sahabëve që të silleshin mirë me shërbëtorët dhe robrit e tyre. Një ditë, një sahab erdhi pranë të dërguarit të Allahut dhe pyeti: Sa herë ta fal shërbëtorin? Ishte e qartë se i dërguar i mëshirës nuk e pëlqeu këtë pyetje dhe heshti, sepse falja është një virtyt moral që duhet bërë vazhdimisht dhe është vështirë kufizohet. Pas i sahabiu e përsërit i pyetjen disa herë, e gamberi pa që e qofën bitë i tha. gjdo dit nga 7 djetë I dërguar i Allahut pa që e qofën bitë, i cili kategorikisht e ka ndaluar sjelljen e vrazhd dhe keq trajtimin në punëtorve prej punëdhënësve, ka thënë: Kur dikush nga ju bën ta godas shërbëtorin e tij, në atë moment të kujtoj Allahun dhe ta tërheq dorën. Nëna në jona ishja në tregon se pejgamberi pa që e qofë në bitë e i është përmbajtur këti parimi dhe thotë, i dërguar i Allahut nuk e ka goditur as kënd me dorë, përveç se në luftë në rrug të Allahut. As bashkëshorte e as shërbyës. Njëherë një sahab i quetur, e bu më sud e lënsari, i cili po rrihte një nga robrit e ti, dëgjoj këtë zë pas vetës. O e bu më Dije se Allahu është mbi ty dhe se a ka fuqi më të madhe se sa ti mbi të. Kur e më nësu, di hodhi sytë pasë dhe patë dërguarin e Allahut, tha, o i dërguar i Allahut, a i të shëtutje për hirtë Allahut është i lirë. Dhe i dha fjallën se nga i moment nuk do të godiste as një robë. Kurse i dërguar i Allahut pa që e qofë mbi të vrejti, si kur të mos e kishe bërë këtë, do të të diqë të zjarë. Nga anë tjetër, i dërguari i Allahut pa që qofë në bitë sahabëve, u e ka ndaluar edhe malkimin duke thëmë. Mos e malkoni vetën tuaj, fëmijët tuaj, shërbëtorët tuaj dhe pasurin tuaj. Sepse kjo mund të rastis në një kohë kur Allahu e pranon lutjen dhe malkimi ju e pranohet, ideale dhe e pritur nga një besimtar i pjekur që ka punëtor dhe shërbëtor, është që të përpiqet tua përmirësojë standardin e jetesës atyre dhe t'u mundësojë që edhe ata të bëjnë një jetë të rehatshme. Kurse sigurimi i ushqimit, i veshjes dhe i kushteve elementare që i kërkon koha për këta njerëz në fushën e shërbimit, është pjesë për e përgjegjësive minimale të një punëdhënësi. Një ditë e budher el gifariu, bëri fjal me Bilal el habeshiun, dhe e fyën për të amën e ti zëzat. Bilali, ja për cilë që ështën pejkamberit pa që e qofën bë të, dhe u ankuo për këtë. Pas ankesas e ti, pejkamberi pa që e qofën bë të, ju drejtu e budherit. O e budher, a e fyëve për nanën e ti? Të më thënë se ti e ndë bartë gjurë në të ignorancë. Shërbëtoro tuaj janë vëlezrit tuaj. Allahu ju a ka besuar ata që ti mbroni. Kush nga ju ka një vëllat të tilë, ta ushtjeja të me qka ushtjejet edhe vetë, e ta vesh me robat që vishet vetë. Të mos e ngarkoj punë për të cilat nuk ka fuqi, e nëse e ngarkon, ta ndihmojatë edhepse Bilal el Habeshiu nuk ishte robi e budherit, ky fundit edhepse vet nuk ishte shërbëtor, duke e pranuar këtë vërrejtje të të dërguarit të mëshirës për ata që kanë robër, që nga i moment të të kishte kujdes dhe madje pa t'i veshur të njitët roba me robin e ti. Një rasti njashëm rëfete dhe në lidhje me ebul jeserin. U bade iben Welidi, nipi i u bade iben Samitit, një ndër të spikaturit e sahabëve, bashkë me të atin, pa të nshkuar të një fis nga ensarët për të mardije. A tjen fillim takuan kuon e bull jeserin, i cili kishte marrë marë pjesë në beslidhin e akabes dhe më pas edhe në betejen e bedrit. E bull jeseri kishtë veshur një robe me vija dhe një prej me afiri, një lojtë sope jemeni. Edhe shërbëtori i ti kishte veshur të njëtët robë. U bade i tha e buljeserit, serit A nuk do t'ishtë më mirë t'ja meri e shërptorit të roben më vija dhe t'i jepje me afirin, ose t'i jepje roben me vija e t'ja meri e me afirin, në mënyrë që të dy të kishit nga një kostum, e buljeseri i përkëdheli kokën u badës, dhe pasi u lutë, zoti im begatoje atë i tha. O biri vlaj Me këta sy e kam parë dhe me këto vesh e kam dëgjuar dhe me këtë zemër e kam regjistruar të dërguarin e Allahu duke thënë Ushqejni ata me atë që ushqeheni vetë dhe vishini me atë që visheni vetë. Më pas të regoj zemërën e ti dhe shtoj. Par mua është më e parëndësishme të japati nga pasuria e kësaj bote, se sa të mara i nga të mirat e mija në ditën e gjukimit. Pe i kamberi pa që e qoftë në bitë, i ka dhenë vlerë gjdo një riu, qoftë zotria po shërbetor, dhe është përpjekur që shërbetorët të bënë një jetë në përpufje me dignitetin njërzor. Madje i ka lëvduar ata duke thënë se, në uvëtim zotri i popullit është aji i cili i shërben ati. Një zezak i quajtur umu Mihgjen, kujdesej për pastrëtin e gjami së pejgamberit. Njëheri dërguar i Allahut pa që e qofë në të, nuk e pa atë dhe pyet i Kur i njoftuan se kishtë ndruar jetë, shpreu mërzitjen duke thënë, ta më kishit njoftuar për këtë. Kurse sahabët nuk kishin dashur ta ashqetsojnë të dërguarin e Allahut për këtë grua që kishtë ndruar jetë natë, i tërguar i fisnik, u kërkoj sahabve që ti tërgonin varë e saj, dhe shkoj atje e i falin namazin e gjenazës. Edhe sahabët të cilët i kishin parë dhe mësuar nga i dërguar i mëshirës se si duen trajtuar robrit dhe shërbetorot, i konsideronin ata si vëlezer ose si antar të familjes tyre dhe të zgjurit e të aftët me styre i edukonin si fëmijet e tyre robrit e Abdullah ibn Abbasit dhe Abdullah ibn Omerit, i krime dhe nafiu, janë shembujt më të mirë në këtë kuadrë. Sahabi njol, i njëll, ibn Abbasit, robin e ti, i e edukoju jo si një shërptor, por si një djetar. Kënë zënë si zelqëm i ibn Abbasit, nësa e të që mori prej ti, u bë një nga burimet e pazëvëndësueshme të shkencës të fësirit, dhe fitoi një autoritet që do të vazhdonte për shekuj të tërë. Edhe robi i liruar i Abdullah ibn Omerit, i cili konsiderohet si një nga sahabët që kanë transmituar më shumë hadithe pej të pejgamberit paqja qof mbi të Nafiu, u edukua si një dietar. Faldijes që fitoi Nafiu arriti një pozitë privilegjuar mësë të privilegjuar mes dietarëve të njohur të së drejtës islame, fik dhe hadithit nga tabiinët kënë derë që arritën i krime dhe na fiju edhe pse ishin robër, ka qenë i pa arritëshëm ju për robër, por edhe për shumë njerës të lirë. Pejgamberi pa që e qofë në i cili i kam suar njerëzimit se nuk ka dalim me spundancit dhe pundorit, robit dhe zotris, të zotit të shtpis dhe shërptorit, e ka këshiluar si vyrtytë ndonë se jo i detyrueshëm që të mos bëhen dalime në ushqim, pirje dhe veshje. Ka kërkuar që të meren parasysh nevojët e shërptorve dhe ka shpjeguar se keqë trajtimi tyre, kurse si nuk përputhet me ndje fetare. Pe i kamberi pa që e qofë në bitë, parasë gjithash ka mbrojtur personalitetin, nderin dhe dignitetin e shërptorve, dhe ka të reguar se e përsia nuk qëndron në të qenit punëtor apo punëdhënës, zotria apo shërbëtor, por në besim, moral, adhurim dhe devotshëmëri.